Frono pa, ka frono? Stash, stash po du mjau një luan ishtë. Një kom po shperë qëto, që e një të bo? Shtarë një këshike e re. E që shpikale një ditit? Këto në fshatë, po presim, dhe këto vizat mundit që korës në vanë. Jemi në burgë, u qmenë të krejtë. Jo. Ju nuk po qëtësona, po përdu një mundësi. Bolma. Na do të me menu ndryshe. A e kryojmë një band? Luaneshat e kodrës. Këtë këni klumë të ratë e trejat. U vesjaf një. A e shi. Kemi mja dollë të qysh, po ja u japë fjale. Kena drejt me kanë t'lumë të në vend tonë. Qka dhe me thonë, vendi jonë. I mira, po? Po na du t'mum shef, nuk është koha me dollë, nuk është koha me dollë hapta! Mi gjerë rëdë botës? Hajde.